E jeni startup, qeveria jep 300 milion lek si të përfitoni. Për të gjithë bizneset apo individët që kanë një ide inovatore, apo kanë një biznes që sjell një risi në treg dhe duan të zhvillohen më tej, qeveria jep grandet dhe fondi total arrin në 300 milion lek për 2024 nga data 16 shkurt deri në 24 mars, çdo kush mund të aplikoj online. Arjan Ymeri, drejtori agjensi Startup Albania, ishte i ftuar një emision ku evidentoi risitë e kësaj thirrje. Ky është fondi më i lartë i alokuar ndonjëherë deri më sot. Janë tre faza financimi. Faza e parë është ajo se kush ka një ide që kërkon të zhvilloj përfiton 1.5 milion lek. Faza e dytë është ai biznes që është i regjistruar por ende s'ka dalë në treg ose është pran daljes, i cili do të përfitoj deri në 4.5 milion lek. Faza e tretë është një sipërmarrës që ka dalë në treg por duhet të zhvillohet më tej për te i tregut vendas dhe përfiton deri në 9 milion lek, shpjegoi Ymeri. Por kush aplikon dhe kush është i përjashtuar si dhe kush janë fushat më të favorizuara? Fokusi është tek sipërmarrësit në përgjithësi. Çdo lloj moshe apo industrie kanë të drejtë të aplikojnë. Ne duam të kemi një larmi aplikimesh në çdo fushë. Pritshmëritë tona janë që të financohen rreth 55-75 kompani dhe individ. Sektorët kryesor janë turizmi, agroturizmi, energjia, prodhimi, BPO, ICT, por edhe ide që vijnë nga fusha të tjera kanë po aq shanse për të përzgjedhur fitues. Një risi këtë vit është që nëse përbërja e kompanisë është më shumë se 51% janë femra, ajo kompania po grupi individësh do të ketë bonus 5%, ka thënë ai. Thirrja është në faqen e ministrisë sipërmarrje.gov.al, ku janë edhe dokumentat për të plotësuar. Aplikimi bëhet tek Albania. Jo çdo shpenzim do të njihet, pagesat e punonjësve do të njihen deri në 25% të vlerës së grantit. Do të njihen edhe personat për ekspertët e mundshëm. Faza e dytë dhe e tretë financohet deri 90% dhe 85% të vlerës.